Detajet e reja janë zbardhur rreth atentatit të ndodhur gjatë mesnatës në Fushkruj, ku mbeti vrarë 29-vjeçari Ramazan Sino dhe u plagosën dy të mitur. Ka dyshime se në këtë atentat kanë marrë pjesë tre persona të cilët kanë patur djeni për lëvizjet e shënjestrës Gentian Bejtja. Ky fundit është një eksponent i njohur në botën e krimit, pasi u ka shpëtuar deri më tani tre atentateve. Dyshime se autorët kanë patur djeni për lëvizjet e tyre. Shtohen prej fakti sa i kishe pak diqisht të kthyer në fshatin Larushk. Prej pothuajse një viti ai ka qenë në Suedi dhe Norvegji duke kërkuar azil, por kërkesa i është mohuar. Deri më tani, policia ende nuk ka rënë në gjurmë të autorëve, pasi ata kanë ndjekur makinën e tyre tip Golf 5 në tapiz. Ka dyshime se shkak për këtë ngjarje të rëndë janë bërë konfliktet e mëparshme të shënjestrës Gentian Bejtja.